حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا من لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Çdo herë falenderojmë Allahun, krijuesin e gjithësisë, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Selamet, përshëndetjet më të ngrohta i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e pasuan, e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, xhamatllin, të nderuar besimtar. Ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në përgjithësi, ne muslimanët në veçanti dhe çdo njeri prej nesh, sa kemi nevojë dhe sa keni nevojë që të këshillohemi. Ne sa kemi nevojë që ta kuptojmë çështjen e halalit edhe haramit. Ta kuptojmë mirë. Neve të nderuar vëllezër kemi nevojë që të përkujtohemi. Ky ummet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam apo ne muslimanët në përgjithësi jemi nevojli, jemi myftijaq për ta kuptuar qëllimin e krijimit, pse kanë ardhur në këtë dynja. Dhe kështu të me radhë. Atëherë të nderuar vëllezër xhamatllin, të nderuar besimtar, në këtë xumë, në këto shkallë, në këtë mimber, me lenë Allahut subhanahu wa taala, dua t'ju tregoj për një cilësi, për një sifat, që kjo cilësi nuk ekziston tek të tjerët, tek popujt tjerë. Kjo sifat dhe kjo cilësi ekziston apo është vetëm tek besimtarët e vërtet. Tek besimtarët të cilët e kanë kuptuar qëllimin e kësaj dynjaje, kanë kuptuar qëllimin e botës tjetër. Për ata besimtarë të cilët punojnë këtë dynja për të korrur në botën tjetër. Kjo cilësi të nderuar vëllezër, sikur që thash, e kanë vetëm besimtarët e vërtet, të sinqert. Ata të cilët mundohen që çdo punë, çdo vepër me bë për ftyrën e Allahut subhanahu wa taala. Këtë cilësi e kanë vetëm ata besimtarë të cilët janë durimtar. Janë durimtar ndaj sprovave, janë sabërli ndaj haramit, edhe janë sabërli ndaj halalit, janë sabërli ndaj ibadeteve, edhe kështu të me radhë. Cila është kjo cilësi të nderuar vëllezër që po du sot në këtë hutbe me e shtjellu së bashku neve inshallah taala. Çfarë cilësi o kjo? Çfarë sifat o kjo që
besimtari duhet ta ketë në vetën e tij. Atëre po i bazohemi edhe po i referohemi hadithit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Në këtë hadith kena me kuptua këtë cilësi dhe këtë sifat, që muslimani të nderuar vëllezër këtë cilësi duhet me bo program të jetës vet. Program. Duhet me pas program në jetën tonë. Çdo ditë me këtë program duhet më marr. Ashtu sikur që e ki punën, e ke obligim punën, punon, shkon 8 orë, kthehesh dhe ki obligime të ndryshme të jetës tone, plan programe të ndryshme të jetës tone, por këtë program duhet me pas parasyve. Çdo herë duhet me jetu me këtë program. Duhet me jetu me këtë cilësi. E kuptove këtë cilësi, e kuptove jetën. E kuptove këtë sifat. Cilësi sifat është njëjtë. E kuptove rëndësinë e ahiretit dhe kështu të me radhë. Hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të nderuar vëllezër, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tad'a shay'an lillah illa abdalaka Allahu bihi ma huwa khairul laka min. Dëgjoni pra, cilësia. Qyre çfarë cilësi të nderuar vëllezër? Që duhet ta ketë besimtari dhe besimtarja. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të lini diçka për hir të Allahut, përveç se Allahu do ta zëvendësoj me diçka me të mirën për juve. Apo me fjalë tjera. Me fjalë tjera të nderuar vëllezër me kuptu hadithin më qartë, më mirë, edhe unë edhe ju, nëse e lën një punë të keqe, po më parasysh çfarë punë e keqe është ajo. Ajo punë e keqe që i hidhron Allahun. Ndoshta nëpërmes asaj pune të keqe mundet me zbrit dënimi i Allahut, Allahu më na ruajt. E ti e lën, largohesh, e mënjanon për vetës, i frigohesh Allahut me bo, sepse është ndalume, dhe e bon këtë punë, këtë vepër, këtë largim, e bojkoton, ja kthen shpinën kësaj dukurie të keqe, kësaj vepre të keqe, vetëm se Allahu subhanahu wa taala, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka me ta kompenzu me diçka më të mirë. Ka me ta kompenzu me diçka që është më mirë, ose ka me ta kompenzu në këtë dynja, ka me ta dhënë këtë dynja, ose ka me ta dhënë botën tjetër. Por ajo çfarë është në këtë hadith, Allahu ta zavendëson me diçka më mirë që është. Sepse ti vetëm pe braktis çat vepër, çat punë, vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. E besimtarit do të me pas këtë cilësi, do me thonë të ndëruar vëllezër, para se me fillu me bo një punë, para se me fillu me marrë një angazhim, duhet me këshyr, a është halal, a është haram. Besimtari, çto du me pas në kryt e tina. Besimtari në vëmendje du të me pas, unë tash, mu është afru një punë, edhe roga o shumë e madhe, po sa e kom të lejuar me punu, a është halal puna ime aty, a është haram? Me këtë cilësi, me këtë sifat do të me jetu. Çdo herë, çdo punë, qof dhënje, qof marrje, qof veprim, pa marrë parasysh, besimtari do të me pas në konsiderat çështjen e halalit edhe haramit. Me bo apo mos me bo? Por nëse e boj, çfarë ndodhet? Por nëse nuk e boj, çfarë ndodhet? Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. El halal, ka thënë halali është i qartë, edhe harami është i qartë. Pre punëve të dyshimta, ka thënë pejgamberi, largohu. Është e dyshim për ti, largohu, mos e bën. Për këtë arsye thash të nderuar vëllezër, besimtari, këtë cilësi duhet me pas në jetën e tij të programit, edhe besimtari dhe besimtarja. Çdo herë. Pse çdo herë duhet me pas? Sepse dynjaja është e shkurtë, sa kemi jetu. Dynjaja është e shkurtë, sa kemi jetu.
mos bëhet, pastaj nesër do të bjen pishman. Edhe unë edhe ti. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, bel tu'thirun al-hayat ad-dunya. Ju jepni shumë rëndësi kësaj dynjaje. Dynjaja e lezetshme. Dikujt nuk i intereson a punon me halal, a punon me haram. Nuk i intereson kjo çështje hiç. A up namazin apo se up namazin. Hiç se intereson. Veç çysh me fitu. Ai i cili fiton me njerëz është diçka tjetër. Po mundet dikush me fitu dhe me haram. Sepse ja ki bot diku na tjetër shefin e ki udhnu Allahun. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, la ta'ata makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, mos ja bën shefin njeriut, mi bë gjuna Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala, bel tu'thirun al-hayat ad-dunya. Ju jepni shumë rëndësi kësaj dynjaje. Përparësi kësaj dynjaje, do më thonë jepni përparësi kësaj dynjaje para se mi dhon përparësi botës tjetër. Po bot çka kjo dynjaja, po ju hum botën tjetër, mos jo kështu. Nuk duhet toleroj besimtari dhe besimtarja do më thonë që mu bosh shkak dynjaja me jahu pa ahiretin. Po duhet bëj çmos që mu bosh shkak kjo dynja të cilën po jetojmë këtu me fitu edhe botën tjetër inshallah taala. Bel tu'thirun al-hayat ad-dunya, thot Allahu azza wa jall, ju jepni rëndësi shumë kësaj dynjaje, wal akhiratu khairu wa abqa, kurse bota tjetër është e përgjithmonshme, është për çdo herë. Në këtë dynja kemi jetu deri në kohë caktume, deri në vitin e caktum, në muajin e caktum, në dakikën e caktum, kurse në botën tjetër, bota tjetër është, më thënë, botë e amshueshme, je përgjithmonë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, xhamatli të nderuar, vëllezër të nderuar, me pas kujdes shikimi jot. Nëse shikon diçka, duhet shikoj në atë çfarë Allah është razi. Me pas kujdes syni të shikuarit çka po shikon. Nëse e duke shiku në haram, ke frikën Allahut, largoju. Këtë keqe, këtë negativitet, sa i përket shiqimit, largoju për izat Zotit. Shiko në atë çfarë Allah e ka bo halal, mos shiko në atë çfarë Allah e ka bo haram, Allah ka me ta kompenzu. Tu ka ofru një punë, ndoshta rroga asaj pune është shumë e madhe. Kime pas ndoshta një jetë më të mirë, por ka mbrendina asaj pune çështje do më thënë që ti se besimtar dhe besimtarët ta ndalojnë me punu, të ndalohet me punu. Nëse shyr rrogën, po këshyre rrezillukun Allahut, wallahi billahin Allahu ka me ta kompenzuar me një punë edhe më të mirë. Para se me bëni vepër, shikoje. A mos shohet hidhrimi Allahut? Nëse shohet hidhrimi Zotit, largoju. Nëse Allah është razi me ty, vazhdo. Edhe kështu të me radhë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Një ditë edhe ti s'ke me ekzistuar, edhe unë edhe ti, edhe na dhe të gjithë. Krejet pasunin që ti e posedon këtë dynja keme lënë këtu. Qa keme marrë me vete? Keme marrë këtë sifat, këtë cilësi. Halalin dhe haramin. Punët e mira, veprat e mira, nesër ty kanë me të bëjë dobi tek Allahu xhalla shanu wa jalla jalaluhu. Të nderuar vëllezër xhamatllin. Të nderuar besimtar. Ibrahim alayhis salam, pejgamberi i Allahut xhalla shanu wa jalla jalaluhu, i cili ka qenë i vetëm, një njeri, por ka qenë, Allahu e ka qujt ummet. Një njeri i vetëm, po si një ummet. Wa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahimi nuk ka qenë as krishter, as jehudi, walakin kana hanifan musliman, ka qenë musliman i pastër në besimin e tij. Wa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikin, dhe nuk ka qenë prej udhëtarëve. Të nderuar vëllezër, Ibrahimi alayhis salam, e dini tregimin e tina. E keni lexuar në Kur'an, e keni lexuar në tregimet e pejgamberëve, keni ndëgjuar edhe për hoxhallarëve, të cilin populli vet e fusin në zjarm, për shkak vetëm se i thonte popullit vet edhe babës vet, adhuroni Allahun një, mos adhuroni me Allahun dikën tjetër. Ka sakrifiku, ka bo çmos,
që të bëhet sebeb për udhëzimin e popullit vet, por ata nuk e besuan. E dëbuan, e larguan, sa që e futën edhe në zjarm. Apo e futën në zjarm Ibrahimin a.s. Pasi që e futën në zjarm, kush intervenoi? Al-Jabbar, Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili tha zjarmit kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ja naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, o zjarr bëu i ftoft dhe shpëtues për Ibrahimin. U shpërngul Ibrahimi. Ku shkoi? Në Mekë. La vatanin e vet, la familjen e vet, i la prindërit për mas. Për shka u shpërngul? Pse la vendin e vet? Vetëm që Allahu t'jetë razi. Vetëm që Allahu subhanahu wa ta'ala t'jetë razi me to. Që t'i thirr njerëzit në rrugën e Allahut azza wa jall, në një Zot i cili vetëm meriton të adhurohet. Sakrifikoi me jetën e vet, me bashortën e vet, por Allahu subhanahu wa ta'ala pas gjitha këtyne sakrificave që i boni Ibrahimi a.s. ja kompenzoi me të mirat e kësaj dynjaje dhe botës tjetër. Me çka ja kompenzoi? I dha evlat. I dha pasardhës. Kret pasardhës e Ibrahimit a.s. mesin e tyre shumë pejgamber. Duaja e Ibrahimit a.s. kur e ka ndërtu Qabën me Ismailin a.s. është dua e bereqesme që ka pranu Allahu subhanahu wa ta'ala për umetin Muhammed. Që me dal një grup, me dal një umet, një popull të cilët do të adhuronin Allahun. E kush janë ata? Jemi na. Është umeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu i dha tona të mira Ibrahimit alayhis salam. Dhe e bëni që qendra kryesore e muslimanëve me qenë Qabja. Kush e ndërtoi Qabën? E ndërtoi Ibrahimi me Ismailin. E sot muslimanët kur falen në cilin drejtim drejtohen, ka Qabja. E kjo mirësi e kujt është sebeb? Ibrahimi a.s. Pasi që Allahu subhanahu wa ta'ala e sprovoi me shumë sprova, i tekaloi gjitha ato sprovat, bëni sabër, qyre sot na alhamdulillah, edhe namaz kur falemi, çojmë salavat për Ibrahimin a.s. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema sallaita ala Ibrahime. Ibrahimi a.s. po përmendet namaz. Qyre me çka ja kompenzoi Allahu subhanahu wa ta'ala? Dëmë thot, inna ma'al usri yusra. Çdo vështirësi e ka një lehtësim. Fa inna ma'al usri yusra. Përsëritet ajeti kuranor, çdo vështirësi e ka një lehtësim. Ja pra shembullin e qartë e kemi Ibrahimin a.s. i cili të keqen e la për i Zot Zotit. Ja ktheu shpinën keqes, kufrit, shirkut, popullit vet për i hir të Allahut azza wa jall, por Allahu subhanahu wa ta'ala i dha bereqet edhe boni që mu përhap dini Allahut subhanahu wa ta'ala në fytyrë tokës. E kemi tregimin e Jusufit a.s. të ndëruar vëllezër, i cili u sprovu me gruan e mbretit të Egjiptit. Zulejhaja ka qenë shumë e bukur, por edhe Jusufi a.s. ka qenë shumë i bukur. Sa që thot pejgamberi a.s. Jusufit a.s. ju është dhënë bukuria, ju është dhënë gjysa e bukurisë kësaj dynjaje. Shumë i bukur ka qenë. I ka bë fitne Zulejhajës. Sa që dhe ajo ka qenë e bukur, kur erdhi puna, do më thënë, rastin e dini, tregimin e dini, do më thënë që e fut me një dhomë, gruaja e mbretit që të bën faqen e zezë me Jusufin a.s. Jusufi a.s. për i Zot Zotit, e ndaloi vetën e vet, e ndali epshin e vet, ja i tha epshit vet stop. Çka tha? Ma'adallah, o Allah mbrom. Tha o Zot, ma mirë për mua është ta me him burg se sa unë me bo zina. Qëtë fjalën e ka thënë në Kur'an, në surët Jusuf, lexoni Jusufin, keni mu njoftu me tregimin e tina, Jusufi a.s. Tha ma mirë për mua, tha është burgu, me hin burg, 7 vjet në burg ka najt. 7 vite në burg ka najt. Po su kur të kishte me bo? Kishte mu kry 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta, pasaj çka? Hidhrimi Allahut do të lishohet. Të këshijat e Zotit do të lishohen, pra e boni këtë punë. Për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, e mbrojti vetën e vet, epshin e vet, por Allahu subhanahu wa ta'ala me çka ja kompenzoi? E boni më këmbës në fytyrë tokës, e boni arkatar i arkës së asaj kohë mbretit Egjiptit në Egjipt. E boni arkatar. Derisa e murë edhe babën e vet, edhe vllazërit e vet,
më thënë vendin ku ka jetu në atë kohë, në atë zaman, edhe i futin në pallatin e mbretërisë, edhe e boni njeri më i dashur, e boni njeri më i mirë dhe më i pranun mesin e njerëzve kush? Jusufi alayhis salam. Vetëm për një shkputje që e boni, që nuk pranoi me buzina, Allah ja kompenzoi. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e lën një punë të keqe për hir të Allahut, po më parasysh çfarë punë e keqe është, Allahu ka me ta kompenzu. Qysh ja ka kompenzuar Ibrahimit alayhis salam, ja ka kompenzu edhe Jusufit alayhis salam me tonat mirat kësaj dynja edhe botës tjetër të nderuar vëllezër xhamatllin. Sahabët, shokët e Muhamedit alayhi salatu wasalam, u shpërngulën prej Mekës në Medinë, apo për shkak torturave të mëdha që e bonën paria mushrike muslimanëve. Ja u djegën pasunin, ja u kallën shtëpijat. Kush prej neve dikujt u kall shtëpia? Ose kush prej neve dikujt i ka mshu dikush një shuplak për fe dhe për din? Kur kush nuk ka kaluar si situata të rona, edhe pse ka thënë Resulullahu ka marrë një kohë që ka më qenë vështirë me majt dinin, me praktiku dinin sikur gacën me pas në dorë. Sahabët u shpërngulen me Muhamedin alayhi salatu wassalam prej Mekës në Medinë, pas gjitha atyne torturave, masakrave që ja kanë bo mushrikinët, shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ata bonën sabër. Abdurrahman ibn Aufi, Mekkas, shoku i Resulullahut, u bo pasunik në Medinë. Pasuniku më i madh u bën në Medinë, i cili pas shpine kalon vatanin, kalon Mekën, kalon pasuri, kret ju e ka humbur. Por Allahu ja kompenzoi Abdurrahman ibn Aufit edhe shumë sahabë të tjerë. Uthman ibn Affanit e boni të pasun, se kur u kom puna diçka për me kontribu, kanë qenë të parë ta sahabët. Edhe pse ishin muhaxhirin Mekkas, por Allahu ju ka dhënë bereqet mira në Medinë, edhe kanë kontribuar rrugën e Allahut subhanahu wa taala, për shkak se Allahu xhelel xhelalu ju kompenzoi. Pse ju kompenzoi? Sepse ata e bonën shpërnguljen për hir të Allahut dhe Allahu ja u dha atyve. Ja u dha edhe dynjan, por ja u dha edhe botën tjetër. U pranuan mesin e popujve dhe për shkak këtyre sahabëve dini Islam është përhap në kret rrezullin toksor e deri tek na. Dhe ka me vazhduar ky din deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, keni ndëgjuar për tregimin e Sulejmanit alayhis salam, të cilit Allah i ka dhënë pushtet, të cilit Allah subhanahu wa taala si mucize e ka dhënë frymën. Para mendoni frymën, e ka urdhëruar frymën. I ka thonë frymës, erërat, më dërgoni prej këtij vendit me një vend tjetër. Me thënë, më dërgoni prej Indis në Amerikë. Nëse udhëtimi ka qenë për një muaj, Allah ja ka bërë domethënë udhëtimin e një muajit për një gjysmë dite. Aty ku ka dash me shkue me erë, ka shkue, me frym ka shkue. Po kur ja ka dhënë Allahu këtë pushtet, a e dini kur? Sulejmani alayhis salam, ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala këtë pushtet, masi ka bu diçka për i Zot Zotit. Tregohet për Sulejmanin alayhis salam, i cili ka dash shumë xhihadin. E ka dash luftën dhe i ka dash Kuwait, i ka dash Kuwait. Në kohën e qindis, Allahu subhanahu wa taala ja dhuron, ja jep Sulejmanit alayhis salam disa kuaj më të bukura, më të mira, që syni me të lakmu mi shiku ato kuajt. Prej kohës së i qindis, kështu që Sulejmani alayhis salam duke najt me kuaje, duke i këshyr, e duke u kënaq, duke u çuditur me ato krijesa të bukura që ka falur Allahu subhanahu wa taala, që ja ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala Sulejmanit alayhis salam, kështu që afrohet namazi i akşamit, perëndon dielli dhe ai se ka fal namazin e i qindis. Qa shumë që mërzitet, thot subhanallah, thot për shkak të mirave kësaj dynjaje, për shkak shikimi që dita unë tek kuaj që mi ka dhënë Zoti mu si dhurat, që unë hypim mbi ta, e të heci me ta, thot unë u mashtrova, nuk bona dhikër, më kaloi koha namazit, u afru namazi i akşamit, e unë nuk e falënderova Zotin, nuk e bona dhikër Allahun subhanahu wa taala, vendosi.
Tha ja Rabbel Alamin, thot këtë çto kuajt që mi ki dhan, thot du mi i dhan fi sebilillah, du mi shpërnda fi sebilillah, du mi lon këto kuajt me qenë të lirë. Edhe Allahu subhanahu wa taala pasi që e boni këtë vepër, do më thonë kur e pa vetën që po mashtrohet, njeriu mashtrohet në këtë dynja. Për një kot caktum u mashtru Sulejmani a.s. I qindia këshom i vesh një namaz ka mujt me fal. E neve gjojmë për muslimanëve i kam bush 20-at, 40-at, 50-at, 60-at, 70-at. Subhanallah, Allah mendon që ka me jetu në këtë dynja. Allah mendon që ka me jetu në këtë dynja dhe ka me qëndru këtë dynja. Kjo mërzit qas shumë, tha ja Rabbel Alamin, s'po du mu prish zemra. Thot po du me ilon këta kuajt të lirë. Edhe Allahu subhanahu wa taala çka tha? Fasakharna lahu rihan tajri bi amri. Na Sulejmanit ja dham si mujize erën. Çaj ku don me udhtu me erë mundet me udhtu. Do më thonë, thot Allahu subhanahu wa taala, wa li Sulejman ar-riha ghuduha shahr wa ruwahuha shahr, thot me të cilën udhtimin që e boni Sulejmani alayhis salam, me të cilin udhtimin e një muaji e bën të mrena një dite. I dha Allahu subhanahu wa taala pushtet të ndëruar vëllezër xhamatlin. Sa që ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi alayhi wasallam për një njeri pasun, i cili ju jepte njerëzve borxh. Është hadithi Resulullahut. Një njeri i pasur i cili njerëzve ju jepte borxh, vazhdimisht borxhe, pare, me këtë saktum, mja u kthye domethënë të hollat. Një ditë i tha djalit vet, tha o djali jem, nëse vjen tek shtëpia një njeri borxhali, e ka kohën, datën e caktuar për me kthy borxhin, ai nuk ka me kthye borxhin, nuk ka falja, se ndoshta Allahu neve na fal botën tjetër. Thot pejgamberi alayhis salam që ky njeri vetëm këtë vepër që e ka bëu, ose ja ka shtyje borxhin ose ja ka fal borxhin. Ky njeri kur por del nesër para madhërisë Allahut, thot pejgamberi alayhis salam, të nderuar vëllezër xhamatlin, po del para madhërisë Zotit, Allahu subhanahu wa taala i thot me laçeve fatajawazu an. Thot leni këtë burrin, leni këtë njerin se ju ka fal njerëzve, sot i ka ardhur dita që me fal edhe unë. E fali Allahu subhanahu wa taala, e mbrojtin nga zjarmi i xhenemit edhe futin xhenetin Allahut jalla shanu wa jalla jalaluhu. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم ثم يستغفر الله يغفر لكم ذنوبكم وآخر دعواني الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. تندروار vëllezër xhamatlin, tënderuar besimtar. Neve sot në këtë hutbe, në këtë ditë xumo u përqendrua sa patëm mundësi tek shtjellimi i hadithit të Resulullahut që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e lën një punë të keqe për hir të Allahut, Allahu pe ja kompenzon me diçka më të mirë për kësaj dynjaje. Kush e lën, mësoni këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, sepse me këtë hadith duhet me jetu, këtë hadith të Resulullahut duhet me bëu program të jetës. Që tash me dal prej xhamis, me njerë fitnet janë. E keqja bëhet shumë kollaj. Me shku në punën e keqe është shumë kollaj. Me bë zina sot është shumë kollaj. Me shku në shpilotek sot është shumë kollaj. Me bë një haram caktum është shumë kollaj. Me ja kthy fjalën babës edhe nonës sot është shumë kollaj. Me bë këtë dhe me bë atë, me bë të këqijat është sot shumë kollaj. Po është rënë me nal veten. E kush e nal vetën për këtyne seneve, e për harameve, e për gjunahave, Allahu po ta kompenzon, sikur që o kompenzoi pejgamberve, sahabëve edhe burrave të mirë. O xhamati nderuar, ti je krijesa e Allahut. Ne jemi krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Është e vërtetë se njerëzit në dynjë janë barabartë, dikush ka më shumë e dikush ka më pak. Dikush ushqimin e ka më të mirë e dikush ushqimin e ka më të dopt. Dikush e ka një kerr më të mirë, dikush e ka një kerr më të dopt. Apo, dikush e ka vetëm një shtëpi, dikush ka pallate.
po të gjithë jena krijesa. Të gjithë jemi njerëz barabartë para madhënisë Allahut subhanahu wa taala. Çfarë po du më ju thon? Po du më ju thon, sikur ti që e fiton me njerëz, veshësh me njerëz, han me njerëz, pin me njerëz, jeton me njerëz, në krahasim me dikon tjetër që jeton, po jeton me haram. Hajen, pijen e ka haram, veshën e ka haram, pallatin e ka haram, shtëpia ti ka haram, çdo sen e ka haram. Atëherë këto dy krijesat janë të njëjtë, por ky ka dënim e ti ki mëshirë nga unë Allahut subhanahu wa ta'ala. Të ndëruar vëllezër, dëgjoni për hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, man taraka al-libasa tawadu'an lillahi azza wa jall wa huwa yaqdiru alayh da'ahu Allahu ala ru'usi khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu min hulalin hatta yukhayyirahu min ayi hulalin yasha'u, au kama qala an-nabiy alayhi salatu wasalam. Dëgjoni këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam si formul, si mesazh me dhën. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, kush e lën largohet prej një robe, pi një tesh. Edhe ai ka mundësi me vesh atë teshën. Vetëm tesh. Ka thënë kush e lën një tesh, një rob, një xhemper, një parapantolla, një par çarapa. Edhe ai ka mundësi mi vesh ato. Ka mundësi mi përdor. Por nuk i vesh edhe nuk i përdor për shkak se syve të njerëzve. Ata nuk dojnë ai me pas ato. Ose me bu ai me pas ato, bëhet kiamet. E nin vetën keq. E ky vetëm që e lën për hir të Allahut, që mos të hynë syt njerëzve, e lën për hir të Zotit, largohet për hir të Allahut, nuk e vesh çat tesh për hir të Zotit, sepse çaja tesha ndoshta çaja rroba kushton shumë shtrejt. Edhe ai nuk e vesh për shkak që mu bë modest mesin e njerëzve, me qenë modest, vetëm për Allahun subhanahu wa taala, që mos t'i rritet mendja, po mu bë mendje madhe, më thon unë kom, ju s'keni, kët e bën, kët vepër e bën vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, nesër ditën e kiametit, Allahu subhanahu wa taala i thot këtij robit vet, mesin e kret krijesave, o robi jam, merr prej rrobave dhe prej teshave çfarë dush veshun në xhennet. E rrobat apo teshat e xhennetit nuk janë të njëjta me rrobat edhe teshat e kësaj dynjaje. Për këtë arsye, të nderuar vëllezër, robi kur e lën një të keqe, Allahu subhanahu wa taala, robi kur e lën një të keqe, Allahu të jep diçka që sot njerëzit kanë nevojë më shumë për to. Nëse ti vesh një të keqe e lën, po ma parasysh çfarë e keqe është, secili prej neve tash na që kemi këtu, e kemi kanë vezvese në trupat tona. E kemi kanë një punë të keqe që ndoshta dikush prej neve e bën, e krijesat nuk e din vetëm Allahu subhanahu wa taala. Secili prej neve. Ti kur je vetëm Allahu subhanahu wa taala çka po bën? E tash secili mbas këtij hadithi ta verifikojmë veten, ta mosim vetëm, ta llogaritin veten, ka dal pakës. Allahu po t'jep ka diçka më shumë se sa ti çato që e bësh ndoshta 1 minutë kalon edhe kryet. Allahu po ta kompenzon. Nëse leni të keqe, Allahu po ta kompenzon diçka më të mirë, me diçka më të mirë dhe po ta jep. Ndoshta ta jep më një herë, ndoshta pak tavanon, ndoshta ta jep edhe në botën tjetër. Dëgjoni pra, të nderuar vëllezër. Shumë njerëz sot kanë nevojë për një sen, edhe vrapojnë pas çasaj senit, po s'mujnë me gjet. A di çka mundet më të dhënë? Nëse ti dhe unë e lëmë një sen, një vepër të keqe që Allah i dhënohet pisaj, edhe e lëmë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Qoft zinaja, qoft alkoholi, qoft dohoni, qoft kamata, qoft kretë këto sendet që neve na kanë rrethaku dynjaja. Edhe na largomi për hir të Allahut subhanahu wa taala. E bëjmë këtë largim këtyne të këqijave, këtyne dukurive negative vetëm për Allahun, ndoshta Allah ka më dhënë diçka që njerëzit nuk e kanë. Çka është ajo? A diçka tipet? Mundet më të dhënë edhe tipet rahatia, kënaqësia, qetësia. A ke pa dikush ka shumë pare, është pasunik i madh, ka kera, ka pallate, ka gjithçka, por s'osh me rahat? Pyete thuj, a je rahat? Wallahi s'osh rahat. Wallahi s'osh rahat, sepse Allahu azza wa jall fukarallukun ja ka bë para syve atij. Kurse ati fukaras ja ka bë pasunin para syve. Ai me çato pak që e ka thot elhamdulillah. Ai që ka shumë s'din me falendru Zotin, s'osh rahat.
Shko vetëm kërkoj diçka, një sadaka lypja. Për to është një 10 euro, 20 euro, 100 euro mi dhonë është katastrofë. Shko fakirit, miskinit lypja një 50 cent, një 1 euro jepja, lypja një 5 euro, lyp diçka që është diçka për të mirën e tina dhe për të mirën e besimtarëve, ose për xhami, ose për një të varfër dikun, vallahi mundohet, çka ka të shtëpia me dhon, sepse është i kënaqur me Allahun. Edhe pse ky ka, s'din me falendru Zotin. Edhe pse ky nuk ka, prap thot elhamdulillah, ka thënë pejgamberi alayhi wasallam, warda bima qasama Allahu lek takun agna nas, jesh i lumtur me ato çfarë Allahu ta ka caktuar, do të jesh zinxheni apo pasunuki më i madh tek Allahu subhanahu wa taala. E sot gjejmë për njerëzve që janë rahat. Gjumi besë bon rahat. Ai ndoshta flan me një dhom që edhe banjën e kanë dhom. Flan ndoshta e pin, ndoshta ka, domethënë gotën për edukati. Ndoshta lugën e ka për edukatit. Po s'është rahat. Shpirti i tij s'është rahat. Ai din se çysh pe fiton, edhe çysh pe harxhon, edhe çysh ku, ai din kret s'është rahat. Ai din se kujt ka çu policin, ai din se çysh është tu e marr ose tu e shfrytzu ose tu harxhu dhe kështu të me radhë. S'është rahat. Ama dikush nuk ka pi pasunis vetëm që pak, e ka namazin, e ka dhikrin, e ka Kur'anin, boll që duat i pranohen. Boll që dikujt duat i pranohen. O Allah, ni dua me boll ti i pranohen. Ama që bre, ai ka teshat më të mirë se tujat. Po dhe ti ki tesha dhe ai ka tesha. Po që ai han më mirë se sa ti. Po dhe ti po han edhe ai po han. Po ti e keni punë thjesht, modest, ai ka punën më të mirë se ka biznise. Po te dyt po jetoni, te dyt po hani po pini, te dyt po qëndroni, edhe te dyt keni me him me një vorr. Edhe vorri ka me qenë e njëjtë. Gropa ka me qenë e njëjtë. Po sualet edhe pyetjet kanë me qenë tjera. Ose në xhenet ose xhenem, Allahu më na ruaj. Boni kët hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam që e fulan këto shkallë të nderuar vëllezër, kush e lën një punë të keqe për hir të Allahut, me lon një punë të keqe për izat Zotit, që ajo keqja që e hidhron Allahun, Allahu s'ka qef, me lon mu largu, pa më parasysh çfarë keqe është, pritet se Allahu ka me ta dhënë më të mirën në këtë dynja edhe në botën tjetër. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allah të na mundsoj neve dhe juve edhe këtë muslimanët të na përdor Allahun punë të mira dhe në punë të hajrit ya rabbel alamin. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të keqen, prej të keqes të na largoj, prej të mirës të na afroj. Lusim Allahun subhanahu wa taala që Allah të na mundësoj me kuptu halalin, t'i afrohemi asaj dhe haramin t'i largohemi pesaj. Lusim Allahun azza wa jalla që Allah të na mundësoj me hin din tërësisht, me përshafut dinin Allahut, me fal 5 vakte ya rabbel alamin. Lusim Allahun Allahu azza wa jalla që të na shtoj frigën zemrat tona. Lusim Allahun subhanahu wa taala prindërit tan, Allahu t'i udhëzoj, nëse janë të smuar, Allahu t'i shëroj. Lusim Allahun azza wa jalla të smuarit tan mi shëru, të vdekurit tan mi mshëru ya rabbel alamin. Rinin ton, o Allah, udhëzoje ya rabbel alamin. O Allah, përqendrona, forcona në dinin ton ya rabbel alamin. O Allah, na mundson në botën tjetër që të ngjallemi, të ringjallemi me faqe të bardhë dhe jo me faqe të nxim. O Allah, aty ku ja qelluam ishte nga ti. Nëse dikun kemi gabuar ya rabbel alamin, mësona, udhëzona, forcona. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab, wa aqimis salah, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un, wa aqimis salah.